Ardhja kombëtare së Serbisë në Shqipëri do të sill bllokimin e rrugëve kryesore në Tiranë. Ndryshe nga çdo ndeshje apo organizim, duke filluar nga ora 17 e ditës së nesërme deri në orën 20, nuk do të lejohet kalimi i këmbësorëve pranë Universitetit të Arteve dhe Stadiumit Qemal Stafa. Kjo për shkak se në atë orar do të qëndrojë aty kombëtaria serbe. Akset që do bllokohen janë nga ora 17 deri në orën 20 në 7 tetor, bulevardi Dëshmorët e Kombit nga ora Elanës në sheshin Skënderbej. Bllokim segmenti përkohësisht do të ketë nga Rinasi, Qafkashari në autostradën Tiranë-Durrës. Bllokohen rrugët dytësore duke filluar nga pikalimi i Kamzës, rruga Dritan Hoxha, rruga 29 Nëntori, rruga e Durrësit, bulevardi Dëshmorët e Kombit, rruga Ismail Qemali deri te rruga Elbasanit. Gjithashtu policia e Tiranës bën me dije se nuk do të lejohet parkimi i automjeteve në sheshin Italia. Ndërsa ditën që do të zhvillohet ndeshja në 8 tetor nga ora 12 deri në orën 19, do të bllokohet segmenti rrugor nga rruga Dervish Shima dhe rruga Elbasanit. Zyrtarisht konfirmohet se në tunelin e Elbasanit nuk do të lejohet kalimi i mjeteve deri në përfundimin e ndeshjes Shqipëri-Serbi.